zotëri. Je antar i partisë, je i lirë, ke të drejtë të shprehësh çdo mendim. Po ti kur s'flet në kryesi, s'flet atje ku është i ngarkur dhe shkon dhe merr njerëz të pakënaqur në kulmin e krizës. Dhe ju është salla plot, ka dhe njerëz jashtë, është shumë e rëndësishme që cili do prej politikanëve, po sidomos politikanët e Partisë Demokratike të kthehen tek njerëzit. Nga Adrian Thano. Partia Demokratike ka humbur aftësinë për të gjeneruar një elitë të re dhe për të sjellë frymë të vërtet ndryshimi në politikën shqiptare. Kjo parti nuk funksionon më si një organizëm demokratik që përzgjedh dhe formëson lider të rinj përmes meritës dhe konkurrencës së brendshme, por si një strukturë e ngurtë e ndërtuar rreth figurave të vjetra dhe modeleve të konsumuara të leadershipit. Shembujt e rinj që promovohen publikisht nuk përfaqësojnë rinovim real, por thjesht riciklim të së vjetrës në versione më të reja në moshë, jo në mendësi, standarde apo etikë politike. Rinia, kur nuk shoqërohet me ide të reja dhe integritet moral, nuk prodhon ndryshim, por vetëm vazhdimsi të kulturës politike që ka dominuar tranzicionin. Problemi rrënjoset më thellë në vetë mënyrën si u ngritën partitë shqiptare pas viteve 90, mbi modelin e liderit të fortë dhe autoritar, jo mbi institucione funksionale apo demokraci të brendshme. Kjo strukturë e bën pothuajse të pamundur lindjen e elitave të reja politike që të kenë autonomi mendimi dhe lidhje reale me shoqërinë. Në këtë kuadër, Partia Demokratike shihet si një parti që ka humbur rrënjët intelektuale, kapacitetin organizativ dhe lidhjen me komunitetet, duke mos qenë më në gjendje të identifikojë dhe rrisë figura të reja me biografi të pastër dhe vizion modern. Shkrimin e plot mund ta lexoni te Gazeta Dita.